Ky infekcion ka shqetësime, ka kruarje, ka djegje, ka dhimbje, ka marrëdhënie seksuale të dhimbshme, ka pusha të kuqen, skuqet vaginës, bëhet vagina e shkëlqyeshme si ajo lëkura cipe qepës, dhe marrëdhëniet janë të dhimbshme dhe shtohet inflamacioni. Dhe në këto raste, ka gra dhe vajza që shkojnë në farmaci dhe marrin ilaçe për të qetësuar. Mund të qetësohen për pak kohë dhe vazhdojnë sëmundja dhe nuk bëjnë atë që duhet konsulta me mjekun. Kjo është për të vënë në dieni. Çdo shqetësim që ka, duhet të bëhet me njëherë konsulta me mjekun e tyre.